Më shumë se 2 orë ka zgjatur takimi zhvilluar në Beograd mes presidentit Aleksandar Vučić dhe të dërguarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Vučić tha se përfaqësuesit të posaçëm të bllokut evropian për dialogun Kosovë-Serbisë është shumë i shqetësuar lidhur me zhvillimet e ngjarjeve në Kosovë. Kam biseduar për më shumë se 2 orë me Miroslav Lajçak. Unë jam shumë i shqetësuar për zhvillimet në Kosovë me Metohi dhe planin e Kurtit për të pushtuar me dhunë veriun e Krahinës e për të dëbuar serbët nga vatrat e tyre shekullore. Ja kam përcjell përfaqësuesit special Bashkimit Evropian për dialog, ka shkruar presidenti Vučić në profilin e tij në Instagram. Miroslav Lajçak shkoi në Beograd për herë të tretë gjatë kësaj vere. Çështja kryesore e takimit ishte përgatitja e një takimi të nivelit të lartë në dialog në muajin shtator me fokus normalizimin e raporteve dhe zbatimin e marrëveshjes së 3 qershorit, shkroi Lajçak. E planifikuar për në shtator, ende nuk dihet data e saktë takimit të radhës Vučić-Kurti. Presidenti Vučić më herët akuzoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se nuk është i gatshëm për një takim. Dragisha Mijačić nga Instituti për Zhvillim Ekonomik Territorial thotë se presioni do të jetë i madh sepse afatet janë të shkurtra. Ato përcaktohen nga zgjedhjet europiane dhe amerikane të vitit të ardhshëm. Nëse nuk e zgjidhim këtë problem tani, ai do të zgjidhet ku në vitin 2025 dhe nuk është e sigurt se si do të ruhet paqja deri në vitin 2025. Çka do të thotë se kryetarët e komunave të Kosovës, kryetarët shqiptar do të vazhdojnë të qëndrojnë në zonat serbe edhe në 2 vite e gjysmë. Kjo është thjesht e paimagjinueshme, theksoi Mijačić. Takimi në Beograd vjen pasi Lajçak me 28 gusht u takua me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, duke e konsideruar këtë një takim të rëndësishëm në kuadër të forumit strategjik të Bledit si pjesë e përgatitjeve për raundin e ri të dialogut në nivel të lartë që parashihet të mbahet gjatë muajit shtator. Me 30 gusht Bashkimi Evropian përsëriti thirrjen për Kosovën dhe Serbinë që të krijohen kushte për vazhdimin e dialogut për normalizimin e raporteve, ndërkohë që më jashtë ka qenë presidenti francez Emmanuel Macron që paralajmëroi edhe masa ndëshkuese ekonomike, por edhe pse përket liberalizimit të vizave për dy vendet.